ishte vajza e madhe e familjes Maloku. Kishte 2 ditë që kishte dal nga spitali pas një ndërhyrje kirurgjikale. Ishte ende një adoleshente aso kohe, një 17 vjeçare. Ajo pati fatin e shumë prej vajzave të cilat rezultojnë të humbura ende sot, për fatin e të cilave nuk dihet asgjë. Ajo sot rezulton ende e humbur, por në mungesën e saj është bashkuar dhe ndarja nga jeta e nënës, vëllait dhe motrës. Babai i mbetur me një mbes, është ai që kërkon të çojë deri në fund amanetin e bashkëshortes. Nëna e artë sunda nga kjo jetë me dhëmbjen e humbjes së vajzës së madhe, ndërsa në fund i la të shoqit amanetin. Të gjendet vajza. Ai sot është në kërkim të Arta Malokut. 17 vjeçaria e humbur shumë vite më parë u zhduk më një herë sapo doli nga shtëpia e saj. Jati ishte me shërbim atko kur u kthye dhe gjeti në shtëpi një grumbull njerëzish të mbledhur, ndërsa i pohojnë se Artën e kishin rrëmbyer. Mëngjesi në vigjilje të vitit të ri, ai niset në kërkim të Artës. Bie në gjurmë se ajo mund të ishte në fier dhe se ishin dy persona që kishin marrë pjesë në rrëmbimin e saj. Jati thotë se ka shkuar në adresën e dy personave, pasi ka hyrë në një lokal në fier, në praninë të disa personave të armatosur, poshtë banakut ka mundur të identifikojë veshjet e të bijës, por sipas tij, rrëmbyesit e nxorën nga një anë tjetër e vendit ku ata ndodheshin, kur Alushi nuk mundet dot ta gjente rrugën që morën autorët. Përveç rrebeshit të shiut atë ditë, ai nuk dalloi asnjë gjurmë. Vajza ishte zhdukur sa kaq. Babai është i vetmi person i familjes që ka mbetur me kokën nga dera. Rushdie dhe Jonuz janë prindër të 5 fëmijëve: Liries, Flamurit, Floros, Indritit dhe Festimit. Liria është fëmija i parë i familjes, e cila u martua me Hakishalën që në vitin 1980. Me fillimin e jetës në çift, marrëdhëniet mes tyre nisin të ndryshonin, aqsa Hakiu nisi të ushtronte dhunë fizike ndaj së shoqes për shkak të xhelozisë. Liria nuk u arrofeu kurrë prindërve hallin që kishte në familje. Çifti u bën prindër të 3 fëmijëve. Si janë marrëdhëniet sot? Shemë, qënë jemë ka nejtë këvëtë në papë, pashë urës, ne ka vujtë ronë, vëronë, nesë, moj, nuk kam që të sajzë dëftem, për kom ka ardhë djali hemë, si boni letrët. Pra, a i shkoj në Itali për të kërkuar, me shpresën se do gjente motron, për punat i ti nuk i të rëgoj, nuk i dhe asë një të dhënë, se ku mund të ndodhësh Liria. Hiqë fare. Në këtë moment e regjia është duke dhënë dhe pasaporton televizive të në nëstuaj, ju ka munguar? Shumë. 25 vjetë. Shumë. Jem bolla vetë në lëllë. U rritëm, për pak të të bëhet e gjallë, të adim, ka ishtë në u rritëm. Mas në darjes kam jetu diku ke 6 muaj, jem larguja shtetit. I larguarja shtetit? Po. Dhe për herë të parë, në nëntënde ke parë në foto. Foto që ti ka mundësuar gjyshja. Po. Zonja Rushdie që kam brëmjën e sotme. Po. Por ju jeni rritur tashmë. Të 3 fëmijët, edhe Manjola, që ndodhet në Greqi, ka kryuar familjen e saj. Kur dhuna ishte e vazhdueshme, ndërsa në jetë kishin ardhur 3 fëmijët, krye familjari krijon një lidhje paralele. Këtu përfundoi gjithçka. Liria vendos të divorcohet dhe gjykata vendos që dy fëmijët e parë të marrë bashkëshorti, ndërsa Manjola e vogël të jetojë me nënën. Ndërsa fati kishte rezervuar të papritura për Lirien, e cila pasi ndahet nga bashkëjetuesi i parë, vendos të largohet drejt Korçës së bashku me vajzën. Nis një tjetër bashkëtes, nga këtu nis edhe misteri i zhdukjes së saj. Liriesi vjen një telegram nga kunati i të vëllait, Flamurit. Rifoni ja kishte dorëzuar këtë letër Liries, e cila 3 ditë më pas merr vajzën dhe e shpihet tek prindrit në Shkallënur të Durrësit. U pohon se do të kthehej për 10 ditë për ta marrë vajzën. Me ikjen e saj dhe me kokën pas, Liria nuk do të kthehej më. Pas martesës që pati dhe pse marrdi në jetë të dy fëmijëve, marrëdhëniet mes çiftit nuk ishin të mira. Arbeni, bashkëshorti, e tradhtonte, ndërsa situata në familje kishte shkuar deri në konflikte, madje edhe në dhunë fizike. Lulita vendos të ndahet nga Arbeni, kur jeta e saj në çift kishte marrë fund. Ajo vendos të divorcohet nga i shoqi, kur vajza ishte vetëm 4 vjeçe, ndërsa djali 1 vjeç. Gjykata vendosi që të dy të jetonin në të njëjtën banesë, por të ndarë nga njëri tjetri. Ish bashkëshorti nuk ju përgjigj për asgjë, sikundër ishte vendosur nga gjykata për detyrimin ushqimor. Ndërsa ai u rimartua, Luljetës i duhet përballonte e vetme rritjen e dy fëmijëve. Nëna e ndihmonte të bijën, ndërsa kjo e fundit njihet me Kozeta Muratin, vajzën që e kishte fëmijë në pallatin ku jetonin. Ishte viti 1997, kur Luljeta largohet nga Shqipëria
dhe komunikon me familjen duke i pohuar se ndodhej në Milano të Italisë. Ai u tha familjarve se do të kthehej, por që nga i moment, zilja e telefonit nga përtej kufive nuk ra më, as Luljeta nuk u kthye. Kjo do të ishte telefonata e fundit, që nga ajo ditë nuk dihet më asgjë për fatin e Luljetës. Aso kohe, vetëm 24 vjeçe. Vendosën ta quanin kështu prindrit, duke menduar se do të ishte fëmia e tyre i fundit, por pas mbaresës erdhën në jetë edhe tre fëmijë të tjerë. Mbaresa nuk ishte e fundit nga fëmijët, por ajo që pati, një fat të ndryshëm nga të tjerët. Me mbaresën nuk mbaroi, por filloi një dhembje pafund, një plag në familjen Kumbria, veçanërisht për dy prindrit, Refate e Zylfie. Mimoza, ju vetë çfarë dyshoni se mund të ketë ndodhur me jetën e motrës tuaj? Mendoj sikur e kanë ndroguar, e kanë keq trajtuar, i kanë hequr kujtesën. Shumë gjëra mund të ketë ndodhur, përderisa ajo s'lidhet me familjen. Ishte shumë e dhëmbas babit. Ka qenë krau i djathtë imi. Ne kudo punonim bashkë të dyja. Nuk ndajsh nga unë, kudo që shkonim, me mbaresën, kryenim çdo punë shtëpie, çdo punë jashtë shtëpie. Ishte koha kur bashkëshorti i hallës së saj prezanton nipin e tij Astritin nga Elbasani, djalin me të cilin mbaresa vendos të fejohet. Ato kohë Astriti punonte me sezone në shtetin grek si emigrant. Dy vite më pas, kur mbaresa ende nuk e kishte finalizuar këtë marrëdhënie në martesë, ende një vajzë shumë e re, rastësisht njihet me një tjetër person në vitin 1996. Kësaj herë ishte kushuriri i saj parë nga fshati Lapardhaj Beratit, ai i cili këngulli që mbaresa të njihej me Fidelin. Gjërat ndodhën shumë shpejt, ndërsa mbaresa vendosi të takoje me Fideli në Kuqovë, për të takuar fshehurazi familjes, por e shoqëruar nga kushuriri i saj. Askush nuk di të thot me siguri se çfarë bëri mbaresën që t'i mbushej mendja, kur pasi bëri gati valixhen, bashkë me Fidelin dhe kushuririn e saj, lulëzimin të niseshin të tre së bashku, më 30 prill drejt Italisë. Një javë para se të mbushte 20 vjeç, ajo mori një vendim të vështirë për jetën e saj, ndërsa vendosi të prishte fejesën edhe të merrte një tjetër drejtim. Por dikush i pikasi kur u larguan, një fqinje e pa mbaresën, kur doli nga shtëpia me valixhe në dorë, ndërsa hipi në një makinë të zezë ku e prisnin të dy djemt. Kishte marrë drejtimin për në Vlorë. Pavarësisht premtimit se lulëzimi do ta shoqëronte në Itali, në të njëjtin skaf hipi vetëm mbaresa dhe Fideli. Kjo ngriti dyshimin e madh dhe frikën e një drejtimi që për mbaresën nuk dihet ende sot. Pas largimit nga shtëpia të së bijës, Refati bën denoncimin në polici. Me të mësuar se pas arsyeve të largimit fshiheshin dy djemt, ai vendos të denoncoj Lulzimin dhe Fidelin. Asnjëri prej tyre nuk pranoi përgjegjësinë, ndërsa Fideli i marr në pyetje, dëshmoi se mbaresa i kishte ikur nga duart. Mbaresa telefonon nga Italia. Ajo flet me të atin duke qarë: "Jam mirë dhe mos u bëni merak." Rasti është bërë publik edhe në emisionin e njohur italian Chi l'ha visto, emision nga i cili u arriti të lokalizojë një vendodhje e mundshme e mbaresës. Vitin mbrapsht për shqiptarët e gjeti një adoleshente aso kohe, Eglantina Këmbacin, një 18 vjeçare cila sapo të rroqi pasaporton, dëshira e saj ishte të largohej drejt Francës. Ajo vendosi që më 30 orë të largohej nga vend lindja e saj në Berat në vitin 1997. Fizikisht ajo i mungon familjes që prej kësaj dite, ndërsa më 70 orë, 3 ditë më pas, të po këti viti, telefonon dhe flet me nënën. "Mama, ndodhem në Francë me Armandon, a i më do dhe unë e dua, mama, mos u bëj merak për mua." Aso kohë Eglantina kishte një marrëdhënie me një djalë të quajtur Armando, marrëdhënie për cilën kishin dieni edhe prindrit, por që nuk e aprovuan kur, pasi djali me cilin ishte e dashuruar Eglantina, njihej si person problematik. Pas largimit të saj edhe një vit më pas, Eglantina i ruajti kontaktet me familjen, duke i dërguar letra dhe foto, shpeshherë edhe duke komunikuar në telefon. Sipas pohimeve të saj, ajo kishte nisur një jetë në Paris. Ishte mesi i gushtit kur bëri telefonatën e fundit me nënën, në vitin 1999. "Mama, mos u bëj merak për mua." Që nga ai moment, Eglantina nuk u bë më e gjallë. Në Shqipëri, më herët se të zhdukej, Eglantina kishte përfunduar një kurs parukerie, ndërsa ishte punësuar si përkthyese e gjuhës franceze për Jean Jard, që nga viti 1993 për afro 4 vite. Ky i fundit, pas zhdukjes së saj, e bëri kërkimet lidhur me fatin e Eglantinës në Francë, e cila nga fotot e dërguara familjarve u zbulua se vendet përkonin me një tjetër shtet, me atë italian. Kjo ngriti pista të tjera dyshimi se vendodhja e saj nuk ishte më Parisi, por Torino, në Itali.
mjaft njerëz u pyetën atje ndërsa shumë prej cilëve pohonin se një vajzë të ngjashme me Eglantinën nga Shqipëria e kishin parë në shoqërinë e një familje tjetër. Madje kërkimet arritën deri në vendodhjen e mundshme për afro 2 muaj gjysmë, ku ajo kishte qëndruar në hotel, po në Torino, ku kishte bërë edhe fotot e fundit dërguar familjes nga datat 10 qershor deri më 16 gusht 1999. Nga recepcionisti që e kishte parë, ajo ishte regjistruar me dokumenta të rregullta, ndërsa dilte dhe kthehej e vetme në hotel me gjasa se jetonte në Bergamo të Italisë. Fatin nuk e pati si emrin. Bardha Leshi nga fshati Kryezi i Pukës është vajza e katërt në familjen Leshi me 8 fëmijë. Ajo ka 5 motra dhe 2 vëllezër të tjerë. Bardha Leshi u zhduk pa lënë asnjë gjurmë pranverën e vitit 1998. Jeta e saj nuk ka qenë e thjeshtë, ndërsa ka kaluar mjaft peripeci deri në ditën që u zhduk. Ishte vetëm 23 vjeçe kur u martua, ndërsa për shkak se marrëdhënia nuk funksionoi siç duhej, në më pak se një vit u divorcua. Për shkak të mentalitetit, vendimi i çiftit për të ndarë nuk la shije të mirë jo vetëm në opinionin e njerëzve, por për më tepër në vetë opinionin e familjarëve, të cilët nuk mundon ta pranonin këtë fakt. Ata nuk e mbështetën vendimin e saj. Për shkak të rrethanave, por edhe disfatës në martesë, në vitin 1995, Bardha vendos të largohet drejt Italisë. Me të mbërritur atje, ajo vihet në kontakt me motrën e saj Dona, duke mbajtur një korrespondencë të vazhdueshme përmes letrave. Afro një vit me radhë. Gjatë kësaj kohe, Bardha njihet me një bashkëdhjetarin e saj, po nga puka, me emrin Fran Leshi, që si për ironi të fatit kishte mbi emrin e saj. Ky i fundit e ndihmon për të bërë dokumentat italiane dhe e prezanton si të afërmen e tij, meqense kishin të njëjtin mbi emër. Thuhet se Bardha jetonte në Venecia dhe punonte në qendrën kryesore të Caritasit. Nga gushti i vitit 1996 deri në vitin 1997, ajo erdhi në Shqipëri në shtëpinë e motrës së saj Dona. Dytetori i vitit 1997 ishte era e fundit që të dyja motrat u takuan nga afër. Dona e priste të vinte për festën e Pashkëve, por Bardha nuk mundi dot. Ajo kishte probleme me pasaportën, pasi policia italiane dyshon se ishte falso. E motra Dona i dërgoi një pasaportë të re, kur gjithçka u duk se ishte ndërtuar mirë dhe Bardha tashmë po stabilizohej, me të ardhur muaj maj, gjithçka do të përmbysej si me magji. Më 16 maj të vitit 1998, Dona kontaktoi për herë të fundit me Bardhën, ndërsa ajo dukej e shqetësuar. Pas humbjes së kontaktit me të motrën, pak ditë më pas, Dona takohet me Franin, personin me të cilin Bardha kishte patur kontakte të vazhdueshme. Ai i pohon se Bardha kishte lënë një letër, ku i sqaronte shkakun e largimit të përgjithmonshëm. Shkruante se do të martohej dhe të mos e kërkonte më, sepse në të kundërt, Frani do të kishte probleme. Kjo ka qenë fraza e fundit, e pohuar nga Bardha. Përmes kësaj letre dhe asgjë më shumë, ishte 30 vjeç kur zhduk, pa lënë asnjë gjurmë, mbi 2 dekada e humbur. Për vendodhjen e Bardha Leshit nuk ka asnjë informacion. Lufta në Kosovë vjen sot në pagjurmë, duke na rikthyer vite pasë në këtë histori të trishtë, që nga humbja e Luljeta Memçaj, të cilën kjo kohë e vështirë për shqiptarët e Kosovës, e jeti në një moshë të re. Një 19 vjeçare aso kohe kur vendosi të largohej jashtë territorit shqiptar. Në qershor të vitit 1999, për shkak të luftës në Kosovë, familja e Luljetës ishte transferuar në Lezhë, ndërsa familja e të fejuarit në qytetin e Elbasanit. Është ky qyteti nga ku Luljeta u largua për të kaluar ilegalisht kufirin me destinacion Gjermaninë, vend në të cilin jetonte i fejuari i saj. Që nga dita që doli nga shtëpia për të nisur drejt Gjermanisë, familjarët kanë humbur të gjitha kontaktet me të. Sipas tyre, mësohet se ajo ka qëndruar për afro 2 javë tek shtëpia e të fejuarit në qytetin e Elbasanit. Destinacioni i radhës do të ishte Vlora, nga ku qëllimi ishte të nisej me skaf drejt Italisë me destinacion final Gjermaninë. Në kërkimet e tyre, familjarët kanë mundur të mësojnë se gjatë 2 javëve që vajza nga Kosova ndodhej në Elbasan, është shoqëruar nga 2 persona. Ata thonë se në këtë histori është përfshirë dhe një person i tretë, nga fshati Atmaqi Prizrenit, i cili bënte rolin e ndërmjetësuesit që mundsonin kalimin ilegal i jashtë territorit shqiptar. Vjeri i Luljetës i ka dhënë para një prej personave ndërmjetësues dhe një muaj më vonë, ky i fundit i ka kthyer paratë, duke u pohuar se gomunja nuk ishte nisur për në Itali. Nga informacionet e marra, vjeri i Luljetës ka shkuar në Durrës tek një hotel, tek i cili ka takuar personat që kishin shkëmbyer edhe paratë së bashku me 2 persona të tjerë.
Të gjithë këta persona dyshohet jenë pjesë e kësaj skeme të trafikut ilegal, edhe duke e luljetës palën asnjë gjurmë, kanë ngritur pistat e dyshimit tek familjarët, se ajo mund të ketë rënë prej trafikimit për qëllime prostitucioni, pistë e cila ende nuk është verifikuar nga familjarët. Personat e dyshuar nuk kanë dhënë kurrë asnjë shpjegim për çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e Luljeta Memçaj, vajzës nga Kosova. Nëna më ka vdekur 2010, kjo ka ikë 97, në 2004 më ka ardhur vllai nga Greqia i vdekur, 36 vjeç, dhe kjo nuk u bë gjallë. Dhe nona thot që mirë një thot më erdhi i vdekur, po kjo tjetra thot ku është. Rëmbimi i Mary Medodës në vitin 1997 ngriti pikpyetje për familjarët, të cilët vinë sot në studion e Pagjurm në kërkim të një të vërtetë. Mary Medoda nga Tirana u martua në vitin 1989 me Shefqet Hutin nga Lezhë. Një martesë kjo, e cila u bekua me ardhjën e jetë të tre fëmijëve, dy vajzave dhe një djali. Fati nuk ishte rezervuar diçka të mirë për familjen Huti. Ishte shtatori i vitit 1997, aso kohë një 28 vjeçare, kur doli për të bërë pazar dhe u rrëmbye në mes të ditës në kryeqytet pranë zonës së medreses. Te e kanë marr herët në 97. Duke shku për në dyqan. Familjarët e saj nuk bën asnjë denoncim në polici, pasi shpresonin se ajo do të kthehej. Fëmijët u strehuan në një jetimore në Shkodër, ka pamundësia e babait për t'i rritur. Një vit nga humbja, 28 vjeçarja bëhet e gjallë. Ajo kthehet në Shqipëri, por çdo gjë kishte ndryshuar për të. Ajo më tha mua jam martu me një italian, tha. Kam dhe adresën, edhe thotë që jam martu me këtë. Po him ky, i cili hodhi poshtë pistën e rëmbimit të vitit 1997. Gjatë 3 muajve që qëndroi në Shqipëri, Merimja nuk kërkoi të takonte as bashkëshortin dhe as tre fëmijët e saj, por as nuk dha sqarime mbi largimin e saj. Në këtë periudhë ajo jetoi tek motra në Tiranë. Ajo nuk pranoi të takohej me askënd, arsye për të cilat nuk dihen. Ndërsa 3 muaj më pas zhduket përsëri, pa dhënë asnjë sqarim. Ishte hera e dytë që Eria ngrej sërish pikpyetje të mëdha. Dy vite më pas, Merimja rikthehet në Tiranë në vitin 2000, ndërsa fëmijët qëndronin ende në shtëpinë e fëmijës në Shkodër, pa rënë në kontakt me nënën që ikte dhe vinte hera herës në Shqipëri. Nga mosha 18 i largoi shtëpia fëmijës. I mori vllajim i madhi. Ai i ka rrit, dy gocat janë martu, djalin e ka vllajim i madhi. Ndryshe nga nëna, babai interesohej gjithmonë për fëmijët dhe kontaktet i kishin të rregullta. Shkojnë fëmijët në Lezhë, sa i atje rrin, shkojnë, vjenë edhe ai. Sikur të mos mjaftonte, të gjitha ikje dhe duket e nënës së tre fëmijëve, me rikthimin e saj në vitin 2000, pas një grindje me të motrën, ajo vendosi të largohej përfundimisht nga Shqipëria, për të humbur gjurmët përgjithmonë. Majlinda Nuo është vajza e parë e 6 fëmijëve të çiftit Vejze Fotini me origjinë nga Tepelena. Ishte 22 vjeçe, kur u rëmbye për para syve të vëllait më të vogël në vitin 2001. Si vajza e madhe e familjes, ajo nuk mundi dot të mbaronte shkollën, por kujdesej për motra dhe vëllezrit më të vegjël. Dërsa kur vetë u martua me Delobitaj nga Vlora, nëna e saj ishte 7 zën me djalin e fundit familjes, Emilianon. Ai i cili më vonë do të bëhej edhe dëshmitar i rëmbimit të së motrës. Ishte afro 10 vjeç dhe Majlinda një 22 vjeçare, nënë një djali. Klodiani u lind në vitin 1993. Majlinda jetonte me të shoqin në Vlorë deri në momentin që u nda me bashkëshortin. Ajo vendosi që të zhvendosej bashkë me djalin e vogël në familjen e saj, në Shën Vasil të Sarandës. Majlinda arrin të zëpunë në Sarandë, ndërsa riste dhe djalin e vogël. Kishte afro 6 muaj që punonte si kamariere në një lokal në qendër të Sarandës. Ishte fillimi i gushtit atë ditë kur vëllai i saj Emiliano kishte shkuar ta merrte të motrën në punë. Dakojmë me motrën, ndjekim në shtëpi do ikim. Në momentin që nxitonin për tikur, na dalin tre persona para të moshës 23-24 vjeç dhe 27 maksimumi. Po. Se s'mundu di moshën. Sa vjeç keni qenë atë kohë Emiliano? Diku tek 9 vjeç. Keni qenë fëmijë? Po, 9 vjeç. Motra ka qenë 22 vjeç. Po, 22 vjeç. Dikë shdu ku më tha mua, unë si fëmijë s'kisha qa bëja. Me një frimë kam ajtu në shpi, kam lajmëruar babin. Babi ka bërë ato veta, pas a ka vajtë në polici, e rëmbyen. E rëmbyen? Po, nuk i pi me dëshinë, sa se, po ti ishte për me dëshinë. Ju e patë skenë në momenti që e morën me dhunë
Po. Dhe futu në makinë, ma përshkruaj atë moment. E kuptoj që e ke të vështirë. E kam të vështirë dhe kam kaluar shumë vite. Janë 18 vite, nuk janë pak. Nuk janë pak, po. Sa i në moment që e rëmbyen, i kam vendorën këtu para. Po? Nuk kam mundur të flasi. Unë, thoshe, o Majlinda ku vete, ajo s'mundesh. O Majlinda ku vete s'mundesh. Unë me një frim kam ajtu në shpi, si shtash. Ata nuk kanë komunikuar fjalë të tjera, këta tre persona? Jo, jo, njëri në ata më tha mua, bile njëri kishte kapele të verdhë. Po? Në kokë, këse dy tjerët i kishte nxehtë. Vete... Por nuk ishte njerës afër kësaj zoni? Ishte kod dreke. Ca në plazh, ca në përshpira, ca në kafene. Dhe ka qenë ngushtë? Ka qenë ngushtë, po. Ka qenë kod plazhi. Kuptoj. Nuk ishte asë njëri aty afër? More e fare. Pra këtë ngjarje e keni parë vetëm ju? Vetëm unë. Më pikon në shpirt. Ishte 22 vjeçe kur rrëmbye. Sot, djali i saj Klodian jeton në Francë. Ai është 23 vjeç dhe ishte një i mitur kur nëna ju rrëmbye. Ndërsa u rrit nga njerka, pasi babai u rimartua pas ndarjes me Majlindën. Klodiani është martuar me një shtetase franceze në vitin 2013. Familja e Majlindës ka dyshimet e saj. Dyshojnë se bashkëshorti mund të ketë DNA e lidhur e me rrëmbimin e Majlindës. Historia e zhdukjes së dy shoqeve nga Tirana, Nertila Osmani dhe Sonila Kryeziut, është bërë publike edhe më herët në media. Kjo është nga ato histori që ende bëjnë njohën edhe sot, për faktin e zhdukjes së mistershme, pa lënë asnjë gjurmë të dyja vajzave. Nertila Osmani ishte vajza e vetme me dy vëllezër të familjes Osmani, të cilët që herët kishin emigruar në Gjermani. Pas 10 vitesh emigrim, familja Osmani kthehet në Tiranë në gusht të vitit 2000. Një vit më pas, Nertila fillon punë si banakire në një lokal që sot nuk ekziston më në zonën e Ish Bllokut. Gjatë kësaj periudhe lidhet me një djalë me emrin Arben Hoxha, ndërsa vendosin të bashkëjetojnë duke marrë një shtëpi me qira në zonën e Laprakës. Në vitin 2003 vjen në jetë vajza e tyre Diana. Arbeni aso kohë ishte i papunë dhe një vit nga lindja e vajzës, Lumia, nëna e Nertilës e merr në banesën e saj, Nertilën bashkë me mbesën e vogël, pasi Arbeni vendos të largohej drejt Gjermanisë. Para largimit Arbeni kërkon të takohet me Nertilën tek dogana. Nertila merr telefonin e të ëmës me vete dhe ikën për të pirë një kafe me bashkëjetuesin e saj, Arbenin, ndërsa atje debatojnë me njëri tjetrin. Pas këtij debati ata largohen në drejtime të ndryshme. Nertila ikën tek shoqja e saj, Sonila Kryeziu. Ajo njofton në telefon tek një fëmijë e saj duke i thënë se nuk do të kthehej atë natë në shtëpi, që e ëma të mos merakosej. Të nesërmen në Arbeni shkon në shtëpinë e nënës dhe e pyet se ku ndodhej Nertila. Lumia i kërkon atij llogarisë se ku ndodhej vajza e saj. Pasi në DNA-n e Lumies, Arbeni ishte personi i fundit që Nertila kishte takuar. Lumia shkon më pas në shtëpinë e shoqes së Nertilës, Sonila Kryeziut, dhe aty mëson se dhe vetë Sonila ishte larguar atë natë, pasi një djalë me emrin Dani nga Durrësi e kishte marrë në telefon. Sonila kishte dalë nga shtëpia rreth orës 20:30 të mbrëmjes, më datë 11 mars 2004. Lumia gjithashtu mëson edhe për debatin që kishte patur atë natë Nertila me Arbenin. Sot, zhdukja e dy mikeve mbetet ende një mister. Vajzës 15 vjeçare i mungon nëna e saj Nertila, që s'mundi ta shihte tek rritej. I ati Arbeni, gjithashtu që përfundoi i vrarë në vitin 2005 në Lushnje. Sikundër i mungon familjes, edhe Sonila Kryeziu. Për fatin e bashkëmoshatareve, që sot janë rreth 40-tave, për të cilat nuk dihet ende asgjë. U zhduk kur ishte ende një adoleshente. Marcela Çako nga Fieri u largua me djalin që dashuronte në moshën 16 vjeçare drejt Italisë. Dy vite qëndroi larg familjes për të kthyer në Shqipëri në vitin 1996, vit kur ajo bëri celebrimin me djalin me cilin kishte vendosur të jetonte. Në pak kohë, ajo niset sërish për te idetit. Familjarët kanë qëndruar vite në ankth në pritje të kthimit të Marcelës. Ajo nuk komunikonte shpesh në telefon me ta, por edhe në të rallët raste që telefonoi, i tha nënës se do të ndahej nga djali me cilin kishte bërë celebrimin në Shqipëri. Ajo u pohonte gjithnjë familjarëve se ishte mirë, por kur nuk u tregonte sepse nuk donte të kthehej në Shqipëri. Telefonata e fundit nga Marcela u bë në vitin 2007, kur i komunikoi nënës
se ndodhej në Gjenova të Italisë, por i duhet rinovonte pasaporton duke i kërkuar një prokur. Pasaporta u rinovua dhe familja e nis në adresën që ajo kishte dërguar, por që nga kjo telefonat nuk u mësua më kur për fatin e Marcelës, por as nëse edhe pasaporta mbërriti në duart e saj apo jo. Familja nuk mori më asnjë informacion pasi as i fejuari i saj nuk u kthye në Shqipëri. Kohë më pas, familja e Marcelës mëson se ai ishte vrarë për shkak të pazareve të drogës. Frika e familjarëve është se zhdukja e vajzës së tyre ka të bëjë me fatin që pati ish i fejuari i saj. Marcela kishte edhe një motor, vëllai gjithashtu. Ky i fundit nuk reshti së kërkuari gjithjetës, derisa ndroi jetë në vitin 2018. Duke lën pas nusën dhe tre fëmijët. Një tjetër tragjedi në familjen Çako, pas zhdukjes së Marcelës. Vëllai nuk arriti ta gjej motrën, ndërsa mbylli syt pa mësuar për fatin e saj. Nëna Liliana dhe babai Lazer jetojnë me nusën dhe tre niprit, pasi vajza e vetme e mbetur në familje ndodhet në Gjermani. Arife Kurtishi, 21 vjeçaria, lindur në Studeniçan të Shkupit, figuron e zhdukur që në mëngjesin e ditës së diel, me datë 5 nëntor të vitit 2017. Arifja del nga shtëpia në orën 7:30 të mëngjesit dhe merr një taksi në drejtim të parkingut të Çashisë drejt qytetit të Shkupit. Aty zbret dhe që nga i moment, asnjë informacion nuk dihet për vendodhjen e saj. Familjarët duke pritur ditë pas dite për kthimin e saj në shtëpi, i drejtohen emisionit Pa Gjurmë me shpresën që të mbërrijë në gjurmët e saj.